Për neve si qytetarët ishte shumë më mirë, si kurse edhe aleancat ishte ngel pjesë e qeverisjes. Alternativa, më falni. Dhe në këtë rast do të ishte ndoshta kompromise, ndarja e resorëve, po fundi fundit nuk do të ishte një bela dhe nuk do të ishte një çudi që të ngelshin ose të bëheshin të dy partitë politike, edhe alternativa të ngelte në qeveri, qeverisje, në shumicën qeverisëse, a edhe aleanca për shqiptarët të bëhet pjesë e saj. Duke nisur nga fakti se këto të dy parti politike, vetëm 3 vite më parë, kishin një koalicion, dollën me listat të përbashkëta, dhe bile shumë do t'ishte shumë e natyrshme që aleanca për shqiptarët edhe alternativat ishin pjesë e kësaj qeverisje të zgjeruar tani të madhe së bashku me BD-in. Do t'ishte mirë për këtë vit sa në ka ngel, që proceset ndoshta të jenë edhe më të lehta, veçërisht gjatë sjelljes së ligjeve, po nga në tjetër do të dakordoheshim se opozita ose hapësira opozitare do t'ishte gati se shumë e vogël dhe do t'ingelte vetëm Besës si parti politike.